Jeni edhe më tej në shoqëri me emisionin Bon Bon, bashkë do t'jemi deri në orën 16, ndërsa tani në studion e emisionit Bon Bon, po qëndron Kaltrina Selimi. Kaltrina, mirë se erdhe në Bon Bon. Mirë se u gjeta juve, Dona, dhe kisha me shfrytzu rastin që gjithë besimtarve të fesë islame t'u uroj festën e Bajramit, gjithashtu edhe ty. Faleminderit edhe ne t'urojmë. Dhe çfarë atmosfere ka në shtëpinë e Kaltrinës në festa të tilla? Faktikisht shumë rrallë ndoshta këmbrime për jetu festën e Bajramit me familjen. Zakonisht e mbajnë vend kur kemi qenë edhe më të vogël, vazhdojmë edhe tani kur jam e lirë, kur s'kam aktivitete. Gjithmonë përveç drekës që hajmë bashkë me gjithë familjarët, gjithmonë dalim e vizitojmë agjallar, dajt, kështu që është një ndjenjë shumë e mirë. Edhe takojmë ndoshta njerëz që për një kohë gjatë nuk i takojmë. Sigurisht, vizitat janë pjesë shumë e veçante kësaj feste, me gjithë atë mendoj që besoj në fakt që krahas angazhimeve tua pak të mbetet kohë. Pa tjetër, pa tjetër. Unë në fakt sot fatmirësisht edhe jo rastishme që unë sot nuk kam dashtë me këndu, kam dashtë me qenë bashkë me familjen, për shkak që dështa festat e arshme nuk kam e mujtë me qenë dështa shumë afer familjes pasi që më duhet të thëj për në Londër, kështu që sot vendosa ta pres me familjen, sigurisht edhe me bashkë me gjithë po, mendoj që ti e sot edhe me fansat, nga se je pjesë radiotelevizionit 21 në këtë ditë. Pa tjetër, dhe shumë knaqësi. Kaltrina, ti së fundi më nxore në treg videoklipin e ri të titulluar Zemër, kujt ja kushtove? Në fakt, gjitha këngët e mia, përgjithsi gjitha projektet e mia unë ja dedikoj vetëm publikut tim, pavarësisht që familja dhe njerëz të afërt më ndihmojnë shumë deri në realizimin e një projekti, po në fund ata janë për publikun. Patjetër publiku janë ata që na mbajnë, që na përkrahin, që na motivojnë me punu matutje, kështu që unë gjithmonë edhe nëse kam marrë çmime, çka do që kam marrë për karrierën time, çfarë do çmime, unë gjithmonë ja kam dediku publikut, kështu që edhe këtë këngë është për publikun dhe është besoj që është pëlqyrë, sepse unë me vërtit kam qenë shumë e knaqur. Kur jemi këtu tek pëlqimi, sa je e knaqur me komunikimin që ka gjetur kjo këngë me publikun, nga që është publikuar që disa ditë, po dëgjohet, po komentohet? Në fakt është nuk dia ka një javë të plotë që kënga është publiku. Nuk me thanë drejtën e di që kam qenë shumë e vetëdijshme që kënga është realizu dhe është lansu shumë vonë. E di që në këtë kohë gjithë njerëz janë me aktivitetet ndryshme, pushime, edhe nuk kanë kohë ndo shta mullë edhe pranë televizionit, edhe me pa që Kaltrina ka lansu një këngë të re që më ka ndodhë shumë shpesh me më pytë a ke bo diçka pëse s'ke bo gjatë verës diçka, është dashë një tregu që unë vetëm kam lansu këngën, mirë po vera si vera njerëz nuk gjindën shumë në përshtëpi. Mirë po, kam marrë në përgjithësi komentet ata prej cilve e kanë dëgju këngën, kam marrë komentet mira, kështu që edhe për klipin, edhe për këngën, kështu që vjen pa tjetër mirë. Do të flasim edhe për disa detaje, sa i përket përgatitjes së kësaj këngë, por fillini sot ka sjellur tortë në programin tonë, prandaj dua që bashkë të marrim nga një pjesë, nuk e kemi provuar në fakt, asë një nga stafi. I do në embolsira? Shumë. Kur jemi tek? Shumë. Isha, po e shfrytëzoj rastin me falenderu dhe salonin e artës të Tangipit që unë veç isha u bëra gati atje. Po atë të torte? Edhe jo, se ishin gjithë me punë, me stres, edhe se cili që vinte mbranda, unë gjithve ashtë i ka durët më s'kanë diçka në të një ambelsirë. Diçka që tregon Bajramin. Bash, edhe s'kishtë asë gjithë, më kam përëntu që njësër kanë me s'jithë gjithë shka, edhe thash, kur qkoj një njësë të njësh, presoj që t'ke torte të pak të natje. Mirë, në njësë të njësh, edhe në shesh kemi torte, edhe në të racën e njësë të njëshit, edhe në Bon Bon sot. Mirë, po e boj gati edhe një pjesë këtu për kamermanin ton, jetonin, i cili tani po ndihmon që unë të shihem tek sa po e prejkë të torte, oa, po më vjen disi keq, ndoshta se kam prej mënyrën ma të mirë të mundur. Shumë mirë. Falem dirit shumë. Kur ishim të kënga,
Katrina, ti ke zgjedhur përsëri bashkëpunëtorët e vjetër për realizimin e kësaj kënge, apo ke provuar të komunikosh, të bashkëpunosh me dikën tjetër për të sjellë diçka ndryshe? Ndoshta, kur të punon me dikë që ke më shumë se një këngë ose diçka të tillë me kompozitor që unë të pak të më këmë bashkëpunu, ndoshta ndihesh më e sigurt. Dhe nuk do të ndrosh? Njerë për njerë jon, i kam disa kompozitor të mi që punoj vazhdimisht, kësaj radhe prapë ktheva te kompozitorit e bashkëpunëtori i vjetër Flori Mumaesi, me cilin kom pas kënaqësi me punu edhe këtë këngë. Dihet që Flori sjell këngë shumë të bukura, njëkohësisht më ka pëlqyer edhe kënga e cilën tani e kam. Ti e vlerëson punën e tij shpesh, sidomos nëpër intervista që e për mediat. Nga që sigurisht ke gjetur bashkëpunëtorin e duhur. Patjetër, patjetër. Përveç Florit, normalisht që kam edhe kompozitor tjerë, të ngushtë, Florent Boshnjako, Arbas, mos ti të mitë, ti përmendit të gjithë mirë, po kam qenë shumë e kënaqur me këtë këngë, edhe pse është realizu thash edhe ma herët shumë vonë, ma ndej një tekst shumë i thjesht, shumë i kapshëm për publikun, po ashtu njëkohësisht ka qenë edhe për mu shumë i lehtë për me mësu, me mbajt mend, që e ka shkru e ndrit më maje. Si pra është tërsisht një produkt nga 3Dots, kështu që faleminderit shumë shumë për bashkëpunimin. Gjithashtu s'kisha dosht me arruas produksionin cilët kanë realizu videoklipin e këngës Zemër, produksionin Asha, po ashtu një prej bashkëpunëtorëve të mi më të afërt, që unë tani veç kam disa klipe nga ta, dhe pra vendosa të punoj duke marë parasysh për punën, përveç punës, për miqësin që e kemi, për ndjenjen që të bëjnë mundi shumë mirë gjatë gjirimeve, edhe pse ndoshta ky ka qenë njëri prej klipeve që unë ju kam përkushtu maksimalisht, kanë qenë gjirime, mos të them, në shtanja, por gjithësësin 4 ditë shumë intenzive, përveç që kemi gjiru këtu në Prishtinë, studio, gjithashtu ka qenë në është dashtë të uthojmë edhe drejtë malit zinë gjithësisht në qytetin e Kotorit, një vend shumë i bukur. Kemi dashtë me sjellë këngës atë freskim verore, bregdetin edhe pse ndoshta kemi ezitu prapë, ndoshta kemi thënë prapë deti dhe këtu prapë deti, po nuk po mundeshmi, kemi në kohën e verës, vetë kënga e lypët, kete dhe edhe detin në sfond, kështu që besoj që ka dalë diçka shumë e mirë, përveç kësaj dizajnerën time, Dona Matoshi, që ka bën një punë të mrekullueshme me gjithë dizajnet e saj, ato veshjet ndryshme, përfuqëse në secilën skenë, mandej kacin, artën, për grimin dhe për flokë, faleminderit shumë. Nështë atë mora pa kohë, po duhet pa tjetër mi falenderu se janë. Nga puna atyre ka ardhë dhe rikës të shtë si një halë këtër njërëzisht që punojnë për një produkt final dhe që gjithmonë shpresohet që tjetë hit pëlqet tek publiku, por që së fundmi bashkëpunove edhe me Etno, jenë gjithë me grupin Etno që një jenë tani në publik, për një këngë tjetër, një videoklip më ndryshe, po, edhe në kisha paraqitesh më ndryshe. Në fakt, e kam cek edhe në për shumë intervista tjera që me genë që kemi përveç e me kolegë, kemi edhe një miqësi shumë të mirë, kemi koncerte bashkë, takohemi shumë shpesh, edhe gjithmonë e kemi bisedu për një bashkëpunim të mundshëm, edhe gjatë kësaj kohë e genë që kur, do me thonë vetëm atë dërgoj këngën, më tha dëgjoje, mendoj që është shumë e përshtatshme edhe për njëve dhe për ty, pa tjetër që e pranova me kënaqësi. Të dhe më drejtën fillimisht ka mendu që nuk do kitë, sepse isha e angazhuar shumë atë kohë dhe nuk bisedova me gjenësi në detaje që kënga do kitë klip, e kuptova ma vonë. Nuk ka qenë e vështirë për mu, sepse gjenësi ma spjegoj edhe pak tematikën e klipit që do tjetë vetëm një skenë, natë truezë, edhe gjithçka do zhvillohet brenda një ambienti të mbyllur, në një patjetër edhe diçka që nuk kishte, nuk kërkon të shumë ndoshta për kushtim, qoftë për garderobë, qoftë skena të ndryshme, normal që është edhe më e lodhshme. Gjithashtu edhe xhirimi ka qenë shumë i thjeshtë se
Unë nuk e din dështa vetën 2 orë këm pas gjirime, për gjitha detajet që në marë, jenë gjiru shumë a herët, ose pasi që kam shku nga gjirimet, mënyrë që mësë të mlodhim, edhe pse nësë të i thëja agencit që jam shumë e përgjegjshme ndaj punës që e bëj, kështu që mos mendoni që lodhëm rri punës është nevoja dhe gjatë gjithë natës, vetëm del diçka e bukur, kështu që unë mendoj që ka dalë diçka. E veçan dhe e mirë. Absolutisht. Ndërë adhuruësit e tu je për folur jo vetëm për këngët, por edhe për jetën. Edhe portalet nuk ngelin mrapa, shkruajnë gjithë ditë për Kaltrinën, flasin qoftë për periudhën pas martesës me Dritonin, ditët e para, për shtypjet saj për ketë jetës bashkëshortore, si po i kalon Kaltrina këto kora? Pa tjetër, unë e kom shpresë shumë herë që nuk kom arritë asë një 12 orë ndështë ta përjetoj tjim sinuse, sepse Dritonin vetëm pas disa orëve ka udhëtu, pas disa orëve që kemi bërë kurorëzimin, ka udhëtu për në Londër, kështu që unë nuk kam pas asë një ndryshim, thjesht kam vazhdu me jetu me familjen time, si deri tani dhe... Kurorëzim që po e pret një dasë, apo? Një pikpytje, vazhdojnë tjetë akoma një pikpytje, sepse unë gjithmonë më herët, e kam ndru, kuptimi i martesës ka qenë normalisht si më e vogël, dasma, fustan i bardhë. Mirë po nuk di pse me kohën më është larguaj e dëshirë dhe po vazhdo të më larguat akoma, kështu që nuk besoj, nuk po premtoj që do të ketë diçka. Nëse bjen, mund dhije shumë spontanisht që është erdhe dhe kurorëzimi, që thjesht e kanë ditë vetëm familja, prind e Dritonit, prind e mi, familja shumë e ngurë që unë kurorëzova. Ka arë shumë spontanisht, nështë ta vjen pse jo dhe një darë, shumë spontane. Mirë, plane tjera nga jeta private, medjet po spekulojnë, themi kështu, Kaltrina shprej dëshirën që të zgjeroj familjën e saj, a është kjo ndër planet e tua? Është një, gjithmonë i kam ndru me pas fmi, po normalisht nuk është diçka shumë e thjesht, du është pregaditësh, psikikisht, edhe... Unë e Dritonit tani jemi shumë të regaditun edhe është një prej planeve me ta aftë atonat. Endës ke bërë pushime, Dritonit nuk është në Kosovë? Nuk është në Kosovë, fatkecisht edhe pse e ka rezervu biletën dhe gjitha, është dashtë janë ulloj. Nëse nuk ga bëj vjen me një shtatorë edhe nëse mujmë me shku diku në bregdetin e Shqipërisë, sepse për ndryshe nuk kam përështë, nuk posedoj njerë pasaport, sepse ndohë të aplikoj në ambasat, edhe nuk kam mundësi ndalë kërkun jashtë Kosovës. Pasaporte, atë viza, të lashe? Shumë të lashe. Të ndrejten edhe kjo procedura ndoshta e bashkimit familjarë zgjatë pak më tipër. Zgjatë, sidomos për atë pjesë? Zgjatë 3-4 muje dhe është shumë e fështirë që më stakesh pasaport paktën, ta vizitosht në shta... Për ndo një vizit, mujore ose... Bashk, qoftë edhe në Shkup ose dikun, por javlinë është ta. Por, ti ke atë shumë angazhime në karjerën të ndë profesionale, në muzikë, sa që besoj më pak gjenë ko që të mërzitësh apo të mendosh për kohën që Dritoni nuk është në Kosovë, nga që edhe në këtë verë ti ke shumë angazhime, apo jo? Gjithmonë, nuk e kom qajtë vetë në këtë aspekt, sepse unë jam këtu me familjen time, jam me rrethin, shëqërin, me aktivitetet, me punë të rrëth karierës, edhe gjithmonë Dritoni e kom pas pikë në zemër këtë aspekt që atje, edhe pse nuk është kreti vetëm, se ka motrën e ka vlanë, mirë po, them drejtën, gjithmonë është shumë i zënë me punë, nuk ka ku asë medalja, asë diçka, kështu që unë të pokëzonë që definitivisht atje përshkoj për Dritonin, sepse ka nevojë. Absolutisht. Dhe, Kaltrina, në Londër do tjetë aktive për sëri në muzikë? Pa tjetër. Unë dhe mundohem që gjithë mund t'jem prezente në eventet nga më të ndryshmet që janë këtu në Kosovë, pa ashtu dhe mbrëmjet pa i lënë asë një heranësh, edhe në Londër pse jo, edhe në shtetet tjera të Evropës, kështu që asë njëherë lartë muzikës të vazhdoj, edhe pse dhe qëndrej atje, zdojle asë njëherë anë është muzikën.
biseduam shumë, por torti jam beti anash, unë propozoj që... Unë e kam kërku pak. Po, tani shojmë bashk videoklipin të ndë më të ri, i cili është edhe hit i javës në Radio Televizionin 21. Kujtojmë që kënga jote është votuar më së shumë të ditë në hënë, dhe me siguri që kjo të bën ndihesh edhe më shumë i lumtë kësaj kënge. Në fakt, kur e mora aftësën të jem pjesë emisionit juaj, unë tregun që edhe kënga ka qenë hit i javës edhe merë dhe shumë mirë, se të ndritën nuk kam pas shumë ndime që ka pëndodhe apo pëlqejt kënga. Si do mos në ditët e para jeni shumë stres me dojë? Pa tjetër, pa tjetër sa po pëlqejt kënga, klipi, normalisht që dyat e kanë rëndësin e veçantë, mirë po unë gjithmon kënga si këmë kushtu rëndësi ma shumë, kështu që shpresoj edhe po më vjen mirë që është votu nga publikum. Kaltrina, të falenderojmë që ishe pjesë e bombonit. Faleminderit edhe juve. Shumë.